Përshëndetje të nderuar shikues. Mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë Bisedë me mjekun tuaj. Edhe kësaj jave do flasim mbi aktualitetin, por do të diskutojmë për një temë që nuk kemi diskutuar deri më tani. Do flasim mbi çështjen e komplikimeve që mund të ndodhin tek diabeti si pasojë e sëmundjes COVID-19. Dim që më të prekur sigurisht që janë ata pacientë të cilët kanë sëmundje apo komorbiditete të tjera, dhe një ndër to sigurisht është edhe diabeti. Por, a janë më të ekspozuar pacientët të cilët kanë diabet nga COVID-19, cilët janë ato komplikime cilët mund të ndodhin? Do flasim për pasqyrën klinike në përgjithësi, se si ndikon rritja e temperaturës në rritjen e sheqerit në gjak, edhe për shumë çështje të tjera. Po ashtu, do të kuptojmë edhe më tepër se si vijon trajtimi i pacientëve me diabet gjatë kësaj gjendjeje të jashtëzakonshme. Për këto dhe për shumë çështje të tjera, ne do flasim në një linjë të drejtë për drejtë virtuale me vet endokrinologun doktor Irfan Ahmeti. Përshëndetje doktor. Përshëndetje. Faleminderit për ftesën dhe përshëndetje gjithë shikuesve të televizionit Koha. Faleminderit juve shumë për kontributin që asnjëherë nuk nguroni edhe përpara pandemisë që t'jeni pjesë e emisioneve tona për ta informuar popullatën në lidhje me çështje të ndryshme shëndetësore. E si të mos në këtë pjesë të kësaj gjendjeje të jashtëzakonshme. Për para se të kalëm të flasim për temën për cilën do të diskutojmë, unë do të dëshiroja një vlerësim nga ana juaj se si është menaxhuar deri më tani, si e vlerësoni ju, si një mjek, si është menaxhuar situata me COVID-19 në vendin tonë dhe si pas kurbës epidemiologike, çfarë pritet të kemi rritje apo zvoglim të numrit të infektuarve në ditët në vim. Po, është fakt se ky virus si tillë, do me thanë, ishte i panjohur edhe për ne, do të thotë, për shëndetësinë në përgjithësi, për shkencën shëndetësore, për sjelljen e tij në përgjithësi dhe nevojitet një kohë më e gjatë që pak a shumë ta kemi atë përshtypjen se si duhet të mbrohemi nga virusi, nga kjo pandemi në përgjithësi, por edhe si duhet në përgjithësi të sillemi. Andaj, në qoftë se nisim nga fillimi, do me thanë, kishim një përvojt vogël nga jo se si u përhap virusi në Kinë, pastaj në Itali, në Spanjë dhe në mbarë botën, dhe që nga momenti kur u diagnostikua rasti i parë, e këndej do thotë në vendin tonë, u bë një mobilizim si i shëndetësisë në përgjithësi, ashtu edhe i do thotë organizmave të tjera, organizimeve të tjera në kuptim të parandalimit të kësaj pandemie të ne, dhe në fillim mund të them se kishim një farë suksesi dhe në qoftë se na kujtohen flisnim për ato kurba lineare dhe eksponenciale, dhe gjatë kohë mund të them deri ka fundi qershorit kurba jonë epidemiologjike ishte pothuajse lineare, bile shpesherë unë thosha kurba jonë nuk është as lineare, as eksponenciale, po kishte një farë sinusoide, ma tepër do të ishte do të me ngritje dhe zbritje, por ato ishin numra të vogël. Dhe pikërisht kur mendonim se do të e kaluam atë si e quajnë epidemiologët do të fazën e parë të kësaj pandemie, ndodhi ajo që ka ndodhi që për një herë filloi të rritet do të thotë numri i të sëmurve nga COVID-19 dhe tash që përgjithësisht mund të themi se mund t'i analizojmë a është në pyetje ndryshimi i sjelljeve të virusit do të thotë jashtë quajturi mutacion ku pak a shumë në çoftë se pritnim që ndryshimi i temperaturës së jashtë me temperaturat e larta do të zvoglojnë virulencën, qësish kontagiozitetin e këti virusi, ajo u dëshmu se nuk ndodhi këtu, për shkak se ne kemi temperaturat larta, ndërsa virusi do të ende është do të në rritje të sipër. Po ashtu edhe faktori njëri, ne fatkeqësisht si kurse u adaptuam me kushtet e virusit, dhe mund të themi se virusi na i dikton kushtet, dhe ne ashtu u liruam
Duam sa që filluam t'i neglizhojmë gjithsisht t'i anashkalojmë masët femelore, cilët janë shumë të thjeshta, po shumë të rëndësishme në kuptim të mbajtjes së distancimit fizik, mbajtjes së maskës, sidomos në vende ku rreziku për infektim është i lartë. Besoj se rreth higjienës gjithë kush i përmbajt higjienës personale dhe të lagjes së duarve me sapun e kështu me radhë. Dhe to janë ato arsyet kryesore për cilët mendoj se erdhin në një rritje të përnjohërshme, dhe nëse e bëjmë një krahasim tre javët e fundit, do të thotë në qoftë se para tre javë kemi pas dikun 3000 të infektuar me COVID-19, tash derse ky numër është dyfishuar dhe ka ardhur në 6080. Po ashtu edhe te numri i të vdekurve, nëse atëherë kanë qenë 153, tash është dyfishuar, do të thotë janë bërë 286 për afërsisht 2 javë, si dhe ajo që ka gjithsesi është jashtëzakonisht e rëndësishme është numri i personave aktiv, në qoftë se atëherë kanë qenë 1230, tash janë dikun 3500, do të thotë edhe ky numër është i dyfishuar. Gjithsisht mund të themi se është edhe i trefishuar. Çka nuk kupton kjo, edhe pse disa herë folet se virusi e humbat fuqinë e vet sa i përket do të thotë komplikimeve të mundshme, më tepër kemi raste asimptomatike, gjithsisht raste me simptome të lehta, po nga ana tjetër në qoftë se i shohim kapacitetin e spitaleve, do të thotë vazhdimisht është në rritje të sipër do të thotë mbushja e spitaleve me do të thotë pacientë të cilët kanë COVID-19. Gjithashtu nga këto raste aktive që i përmenda, është jashtëzakonisht me rëndësi se si janë të shpërndara, janë me pasqyrë klinike të mesme, gjithsisht pasqyrë klinike të rënd dhe në gjendje kritike. Kjo në një farë mënyre e përcakton do të trendin e COVID-it këtu te ne, dhe mund të them se për momentin, si pas përshtypjesime, me qenë se disa ditë radhazi rrim pothuaj se në të njëjtën numër, mund të themi se jemi në atë platon kurbës epidemiologjike, e cila shpresoj se duhet të filloj të zbres gradualisht. Po, doktora, mund vlerësohet kjo si vala e dytë ose ende nuk ka përfunduar vala e parë realisht, sepse është një pyetje që shumë shpesh e bëjnë qytetarët? Unë personalisht, me qenë se jam klinicist, jam endokrinolog, nuk mund të japë përgjigjen adekuate, këtë më mirë dhe të ipnin epidemiologët dhe infektologët. Por unë mendoj se ne nuk arritëm ti kemi një farë pushimi në tërmjet valës parë dhe valës dytë, kështu që kjo ishte në një ndërlidhje. Mund të quajmë si vazhdimi i valës parë, mund të themi se është vala e dytë, po si do qoftë, kur ne shpresuam se do të kalojmë valën e parë, për një herë unë ndërlidhëm do të thotë me këtë fazën e dytë, që ishte valën e dytë. Doktor, dihet që gjatë kësaj periudhe kam përshtypjen që është ditur më tepër dhe është parë më tepër vlera e mjekëve dhe mantelbardhëve. Ato janë parë si heroj nga ana e popullatës. Pra jeni në linjën e parë të frontit me këtë luftë COVID-19 dhe të pyetet se sa jeni të mbrojtur mbas edhe është pak a shumë absurde. Por si arrini që të përballeni me këtë virus dhe sa arrini që të mbroheni ju si mjek, por edhe sigurisht edhe familjet tuaja të mbroheni, por edhe pacientët e tjerë. Domethënë si përbaleni me këtë virus? Është fakt se deri sa jemi në punë, mendoj se më tepër jemi të mbrojtur, për arsye se u mbahemi do të thotë masave rigoroze të mbrojtjes do të thotë nga infeksioni, dhe gjithsesi në kushte ambulatore do të thotë u përmbahemi rregullave se si bëhen do të thotë pranimet, gjithsesi kontrollimet e pacientëve. Ajo që është më e rëndësishme është në raste do të thotë punës në spital, gjithsesi çastë pranimeve të hospitalizimeve të pacientëve, zakonisht do të thotë përndim gjatë kujdestarive
vin pacientë të cilët dyshohen se mund të kenë COVID dhe ajo çdo pacient faktikisht do të thotë duhet të llogaritet sikur se është i sëmurë me COVID dhe normal në atë dhomën e pranimit gjithsisht e investigimit para se të pranohet pacienti me gjithë masat rigoroze do të thotë bëhet vlerësimi se a do të pranohet të ne apo do të shkojnë në një qendër special për do tot trajtimin e COVID-19-s. Po më të them se klinika jo në përgjithsi do tot është në atë nivelin e parë, gjithsisht nivelin e dytë të rrezikshmëris, nuk është sikur se klinikat më të prekura do tot sikur se infektivja, sikur se të shtatori, apo do tot spitalet ashtu quajtur COVID. Pa jo që është më me rëndësi, si që thate dhe ju, ne jemi edhe, do të të, e kemi edhe jetën private, tash mendoj se do të të rrezikun po ashtu e kemi të lartë edhe kur jemi do të të jashtë spitaleve, për arsye se shtuar numri rasteve asimptomatike, rasteve me pasqyrë klinike shumë të vogël, ku pacientët do shta edhe nuk e din se kanë do të të COVID-in, prandaj edhe janë do të të rrezik potencial për ta bartur atë personat e tjerë. Prandaj ne mundohemi edhe jashtë punës që të përmbajemi rregullave të përgjithshme, do të të ato që ka i përmendëm, të distancimit fizik, të mbajtjes së maskave, për arsye se vetëm ajo është mënyra se si të mbrohemi edhe në këto kushte do të të nga infeksioni. Po, ne ju urojmë shëndet të plot, juve dhe gjithë mjekëve në fakt, se për ju jeni në vitë partë të frontit e theksuam dhe pak më herët dhe në qoftë se nuk do t'i mbronim mantel bardhët, atëherë sigurisht që edhe vetë populata do t'ishte më tepër në rezik, sepse kushtimi shtë nuk do t'kishte dhe kushtimi mjekonte. Unë do doja të kalëm në temën për cilën edhe kishim vendosur për të folur, pra çështjen e diabetit. Doktor, si ndikon në fakt dhe është diabeti tek sëmundjet me rezik të lartë nga COVID-19? Po, do të pikë spari ta bëjmë një distinkcion, një dalim, sa i përket rrezikut për infekcion nga COVID-i, do të nga virusi SARS-CoV-2, ndërsa do të smundja të cilën e është COVID-19, rreziku është pothuajse një, sikur se populata jo diabetike, që të infektohet një person me diabet. Po ajo çka i dallon do të thotë personin me diabet nga personat që nuk kanë diabet është se komplikacionet e mundshme të cilët i jep do të thotë infeksioni me COVID-19 janë do të thotë shumë më të mëdha tek personat që kanë diabet për arsye të komplikimeve kronike të cilët i kanë këto persona do të thotë në enë të gjakut, në ato të ashtu quajtura komplikime mikrovaskulare dhe makrovaskulare nga një ranë, si dhe për arsye të imunitetit të zvogluar tek personat me diabet. Këtë e dëshmuan studimet të cilët dulën nga Kina që si nga Wuhani, por po ashtu edhe nga Italia, Spanja e mbar bota, ku u dëshmua se personat me diabet, krahas personave me smundje kardiovaskulare, personave me smundje të mushkërive, të tipit bronkiti kronik apo astma, por edhe të personave të cilët kanë do të smundje imuno të ku është i kompromituar imuniteti. Do të të ashtu si edhe në mbar botën, statistika që sisht numrat të regojnë se edhe të ne, personat në diabet kanë një rrezikshmëri më të lartë për komplikacione në kuptim të nga COVID-19, në kuptim të bronkopneumonive, apo të qoftë me pasqyrë klinike të mesme, apo të rëndë, si dhe të rasteve kritike, ku aty mund të numrojmë sepsat e mundshme, gjithsesi të ashtu quajturën distres respirator akut, ku fatkeqësisht pacientët të shpeshherë mbarojnë në oksigjen gjithsesi në respirator. Në pika të shkurta do të thotë pse kjo kështu, do të thotë
tek pacientët me diabet, ndodhe ashtu quajtura stuhi e citokineve, ku për një herë lirohen do të ashtu quajtur marker të inflamacionit dhe ndodhë një inflamacion i shpejt, ku do të kemi një lirim të lëngjeve në barierën në mes të do të alveoleve të mushkrive dhe kapilareve ku bëhet këmbimi i oksigenit dhe dioksidit të karbonit. Dhe nga njëra anë, organizmi do të nuk mund të çojë oksigenin përmes qakut në inde dhe organe, ndërsa nga ana tjetër nuk mund ta nxjerrë jashtë dioksidin e karbonit. Dhe pikërisht për këtë, do të kjo ne si e quajmë në mjekësi hipoksie mundshme, mund të çojë në çrregullim të metabolizmit të organizmit të paraqitjes së mundshme të ashtu quajturës laktacidoz, gjithsesi acidoz, e cila është jashtëzakonisht e rëndësishme tek personat me diabet dhe mund të, do të thotë, në një farë mënyrë të rrezikojë edhe më tepër organizmin. Në faza e fundit, e cila është po ashtu jashtëzakonisht, do të thotë, e vështirë dhe kritike është, ku për shkak të këtyre, do të thotë, shkaqe, po edhe disa shkaqeve tjerë të cilën ndërlidhen, vjen deri te fillimi i dëmtimit gjithsesi vdekjes së organeve, e ashtu quajtura dëmtim i shumë organeve, gjithsesi multi organ failure. Do me thënë, doktor, këto janë disa nga komplikimet që mund të ndodhin te diabeti si pasoje e COVID-19-ës, ashtu? Apo ekzistojnë edhe komplikimet e tjera vaskulare, si që i theksuat edhe ju? Si që dim të dikun 15-20% të pacientve do të përkeqësohet gjendja e COVID-it dhe ashtu si që dim po ashtu do të në gjendje kritike 5-6% të pacientve të cilët do të mund të ndodhë fatë keqësisht edhe vdekja. Mos përmendim edhe shkaktar tjerë, sepse po them përsëri, është një periudhë e shkurtër nga paraqitja e COVID-it nga dhjetori e këndej, po sigurisht do të bëhen studimet e shumëta të randomizuara të cilët do të na japin kahje, sugjerime, gjithsesi një kurim më të mëdha për mënyrën se si vjen deri te përkeqësimi i grupeve të cilët veç më i dim në grupeve të rrezikuara dhe COVID. Po, me gjitha, doktor, pacientet apo diabetikët, nuk do të thotë që janë më të ekspozuar se sa pacientet e tjerë ndaj koronavirusit? Ashtë, do të thotë, sa i përket reziku, që si ishtë ekspozimit të gjithë kemi të njëtin rezik, do të qofshin personat shnosh, që nuk kanë smundje kronike, qofshin personat me diabet, apo smundje tjera, si që i përmendëm smundje kardiovaskulare, hipertension, e kështu me radhë, por ajo që ka i dalon këto smundje të të kronike, gjithësisht nga personat të cilët mund të sëmurem, por mund të kalojnë qoftë në forma simptomatike, qoftë me pasqyrë klinike më të letë, personat do të thotë me diabetet të tjera që janë në këto grupe të rrezikut kanë rrezikun më të lartë për të komplikuar do të thotë me infeksione respiratore të tipit të bronkopneumonive e kështu me radhë ashtu siç i përmendëm. Po. Doktor, tek pasqyra klinike siç e përmendët dhe ju tek COVID-19-a një ndër simptomet është edhe rritja e temperaturës. A ndodh si pasojë rritjes së temperaturës për shembull të një pacient të kemi edhe rritjen e shkreqerit në gjak? Ashtu. Do thot, në gjendje ne e quim febrile, do thot, kur temperaturat janë të larta, do thot, organizmi një farë mënyre këtë përjeton si stres, dhe do thot, ndodhë dhe ashtu quajtura mbrojtja e vetë organizmit dhe rritën e vlerat e sheqerit në gjak. Por kjo nuk do thot se duhet të jetë të pranohet si normale, gjithsesi pacientët ton janë të edukuar, që të rrisin dozën e terapisë që të cilën e marim, gjithësisht të mos harojnë që të paraqiten me telefon, apo nëse e shohin të arsyeshme, gjithsesi për arsyeshme,
se në qofë se dishohet në COVID të paraqiten mjekutan dhe të bëjnë testin, apo të paraqiten tek ne me qëllim që të mos vi deri te përkeqësimi i kësaj gjendje. Do të vetë gjendja febrile në kupton se pacienti për shkak temperaturave të larta mund të dehidrojë, do të nevojitet të marrë lëngje sa më tepër, por gjithsesi të marrë terapi për uljen e temperaturës dhe ti bazohet si shtu përmbajt të këshillave të mjekve. Doktor, gjatë kohës e izolimit dim që tek qytetarët e rëndom të bëgjitha, stresi ka qenë në një nivel pak më të lartë, po ashtu edhe angthi, friga, a ka ndikuar gjitha këto që gjatë izolimit tek pacientët të kemi rritje të sheqerit në gjak, si pasoj e këtyre fenomeneve apo problematikave tjera cilët i theksova? Ashtu, do të të ajo që ka Do të kësha ndajt unë e këtë pytje për arsye se pak edhe harova, do të bëj një digresion. Do të të reziku që ka e përmendëm gjithsesi pacientët të cilët kanë të në gjendje stabile diabetit, do të të për kohë ma gjatë, ato po ashtu nuk kanë rezik ma të math. Rezikun për komplikacione. Pasë diabet, ose gjithësisht nuk e ka ditë se ka diabet, për arsye stresit janë rritë vlerët e sheqerit në gjak dhe për e parë do të mund të diagnostikohet diabeti. Ajo është e para, e dyta për arsye të marjes e terapi, sidomos në gjendje pacienti kur është në gjendje më të randë, në qoftë se përdoret terapia me glukokortikoide, atëherë mund të vi edhe të rritje vlerave të sheqerit në gjak, gjithësisht të paraqitet diabeti. Do të thotë nga njëra anë, si pasojë e Covidit, mund të kemi raste të reja të diabetit, ku këtu mund të kenë ndikuar stresi, mos aktiviteti fizik, ushqimi, ndëtitja në shtëpi e kështu me radhë. Nga ana tjetër, të pacientët cilët veçma janë të infektuar, terapia mund që të ndikojë të paraqitet, do të thotë diabeti tek pacienti me Covid. Doktor, ju pak më herët e përmendët çështjen e trajtimit, do të edhe pak të ndalemi, besoj është me interes për opinionin e gjerë, dhe si të mos për ata të cilët kanë pacient me diabet në familjet e tyre. Si është çështja e terapisë, do me thënë terapin të cilën pacientët deri më tani e kanë marrë në regull, dhe si pasoj e tani gjengje si e zakonshme, sigurisht që kanë ndryshuar edhe mënyra apo procedura e marjes terapisë. Si duhet realisht të merre terapia tek diabetikët gjatë kësaj periude? Do me thënë, në këtu pytjen do të akshan dajt në dy grupe, dhe të për pacientët të cilët duhet të rinë të izoluar, të kenat, të përmbahen masave të vetë mbrojtjes të mbrojtjes nga infekcioni, ku ato duhet të përmbahen dhe të regulave gjithësisht terapisë të cilën e ka përshkruar mjeku, dhe thash edhe në kushte normale, pacientët janë të edukuar, që vetë në shumicën e rasteve, sidomos në terapin, kur përdorin insulin, bëjnë korrigjimin e terapisë, të marrin ushqime të caktuara, do të sipas preferencave, dhe tu përmbajnë do të rregullave të përgjithshme të kontrolleve dhe vetë kontrolleve. Sa i përket pacientëve të cilët janë tasam në izolim dhe veçmë të ato është diagnostikuar COVID-19 dhe kanë temperaturë, të ato këshillohet do të që më shpesh ta masin sheqerin në gjak, pastaj të më tepër të përdorin ushqime të lehta, sidomos lëngje sa më tepër në temperatura të larta si që janë tani, do të qoftë ato klimatike, qoftë nëse pacienti ka temperatura të larta, ushqime të lehta me të ashtu quajtura karbohidrate, fibre, të cilët të zbërthejnë mangadal, shmangja e përdorimi që qernave, të kripës, të ushqimeve të fërguara dhe të pjekura, përdorimi të ushqimeve të zjera, përdorimi sidomos i lëngjeve natyrore të cilët përmbajnë vitaminën C dhe gjithsesi minerale gjithsisht selen, zinc e kështu me radhë. Sa për vitaminën D,
gjatë muajve të hershëm të tot të pranverës. E përmendim disa herë se është jashtëzakonisht e rëndësishme vitamina D për arsye se ndikon në rritjen e imunitetit, këtë tani mund ta marrim edhe përmes të diellit. Mirë po, doktor, në qoftë se u keqësohet gjendja pacientëve me diabet, edhe këtu duhet të përmendim pak më tepër edhe çështjen e rrezikut që mund ta kenë nga plagët, sepse dim që është një fenomen shumë i veçantë tek pacientët me diabet, mënyra e plagëve apo lëndimeve në përlëkur. Çfarë duhet ndodhur në ato raste? Po, ajo që ka është jashtëzakonisht në rëndësi, se pacientëve tanë, dhe të të themi që ta kenë telefonin me vete, dhe sa herë që është e nevojshme të konsultohen me ne, zakonisht me diabetologun am, do të thotë çdo ndryshim, çdo përkeqësim i gjendjes do të thotë diabetit, ato e ndjejnë do të thotë veten të lirë, paraqiten dhe të do të thotë merrim i vesh për korrigjimin e terapisë. Sa i përket rrezikut nga plagët, është një rrezik aktual, evident, por nga ana tjetër, do të thotë pacientët janë të edukuar si të kenë kujdesin, do të thotë si ta mirëmbajnë këmbën, me qëllim që të mos vi deri te do të thotë çdo infeksion i mundshëm, gjithsesi çdo hapje e vogël e ndonjë plage tek pacientët të cilët pra janë të rizikuar dhe tot që ajo plakë e vogël pastaj të përkeqësohet. Prandaj gjithsesi do tot ne funksionojmë si ambulanta, si qendra për diabet, gjithsesi pacientët do tot në qovë se nuk kanë simptome dhe shenja për COVID-in, gjithsesi mund të paraqiten qovë të mjekuam, qovë të ne, në kuptim të parandalimit të pasojave më të mëdha, që të fatkeqësisht si shedim një plakë vogël, për disa ditë mund të qojë deri te infeksionin, të gjithësisht deri te reziku për amputacion të këmbës. Në fakt, çfarë duhet bërë pacientët, doktor, të cilët duhet, apo si duhet të mbajnë në kontrol nivelin e sheqerit në gjak, gjatë kësaj periude, sidomos? Po, ajo që ka është me rëndësi shumica e pacientëve, sidomos ato që janë në terapi me insulin, dhe kanë aparate për matjen e sheqerit në gjak, dhe preferoj që ta masin më shpesh sheqerin në gjak, sepse është shumë e rëndësishme që përveç do të thotë vlerave ne i quajmë optimale të sheqerit në gjak, ashtu quajtur hemoglobina A1C, e cila duhet të jetë do të thotë optimale në 7, mos ketë edhe shumë lëvizje brenda ditës, variacione të sheqerit në gjak poshtë nalt, sepse edhe kjo është vërtetuar se ndikon keq në imunitetin dhe mund të rrezikon të rrit rrezikun për infeksion. Ajo është e para, do të thotë matjet e shpeshta, pastaj përmbajtja do të thotë e mënyrës së të ushqyerit. Gjithsesi është jashtëzakonisht e rëndësishëm do të thotë aktiviteti fizik, do të thotë lëvizja, sidomos në kushtet tash kur kushtet janë optimale. Dhe normalisht të përmbahen atyre masave të distancimit fizik dhe atë që përmendëm dhe thot përdorimi i lëngjeve sa më tepër për arsye të temperaturave të larta dhe rrezikut për dehidrim. Po, me gjithë se doktor, kemi biseduar edhe gjatë emisioneve të kaluar edhe janë pyetje të zakonshme, por besoj edhe këto janë me interes për qytetarët. Le t'i themi edhe njëherë shenjat apo pasqyrën klinike që karakterizohet tek personat të cilët kanë diabet. Janë disa nga ato shenjat kryesore me cilat karakterizohet diabeti. Le t'i ripërsërisim një fjalë. Ashtu, do të thotë në qoftë se bëhet fjalë për diabetin e tipit 1, shenjat dhe simptomet janë më të theksuara dhe më të qarta. Zakonisht do të thotë kemi të bëjmë me një urinim të shpesht, etje, pirje të sasive të mëdha të ujit,
dhe do të konsumimi shtuar i ushqimit krahas kësaj do të kemi një dobësim të trupit. Dhe normal në qofse e masim sheqer në gjak, do të kemi vlera të larta të sheqer në gjak. Dërsa të diabeti tipi 2 do të shenja dhe simptomi janë më pak të theksuara dhe do të duhet një vigilancë më e lartë e një personi që të dyshoj se mund të jenë shenja dhe simptome të diabetit, zakonisht diabeti tipit 2, do të fillon ashtu me shenja asimptomatike dhe i bën damtimet, prandaj vetëm skrinimi është jashtëzakonisht i rëndësishëm me qëllim që të zbulohet sa më herët. Në qoftë se veçma vlerët e sheqerit në gjak kalojnë mbi 10 milimol për liter, atëherë mund të paraqiten simptomat dhe shenjat të cilët i përmendëm, diabeti tipit 2. Pa. Tipit 1, falni. Tipit 1, po. Doktor, në qoftë ju kishit shtoni dhe diçka tjetër për në fund, mbase çfarë rekomandimi apo këshillimi do të kishit për pacientët me diabet, por edhe qytetarët në përgjithësi, se si të mbrohen më së tepërmi gjatë kësaj kohe dhe si ta ruajnë dhe mbrojnë shëndetin e tyre? Une do kisha këshilu që mos lirohemi shumë për arsye sepse virusi ende është jashtëzakonisht aktiv, ende është në atë fazën kur infekcioni i qytetarëve është i lartë me COVID-19. Fatkeqësisht ende spitalet mbushen, më shumë mbushen se sa zbrazen. Virusi merr jetë, ndërsa ne e dim se me një parandalim shumë të thjeshtë, gjithsesi me dedikim, me një përkushtim të masave themelore, shumë të thjeshta, shumë praktike, mund do të ta shmangim infekcionin nga ky virus. Ti përmendim edhe njërë do të distancimin fizik, mbajtjen e maskave, higjienën personale, unë këto do të kisha shtu për personat me diabet edhe kontakt telefonin dhe mos hezitojnë paraqiten sa herë që është e nevojshme në kuptim të korrigjimit të terapisë dhe të dozave gjithsisht të japim këshillë se si duhet të veprojnë në të ardhmen. Doktor, ne ju falenderojmë shumë nga zemra për gjithë të kontribut, për gjitha këto informacione që kishit për qytetarët e në veçanti për pacientët të cilat janë me diabet. Unë uroj që sa më shpejt të rikthehemi në normalitet, ju dëshiroj shumë shëndet juve dhe uroj që në të ardhmen të realizojmë dhe temat e tjera dhe emisionet e tjera në dobit të qytetarëve edhe në për studiot tona. Falemderit edhe një shumë. Falemderit edhe juve shumë dhe ju uroj shëndet mbi gjitha dhe suksese në të ardhmen. Shumë falemderit. Pra të ndëruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin edhe për këtë javë, ku kemi folur në bitemën që kishte të bëj me diabetin dhe komplikime që mund të ndodhin si pasoj e COVID-19. Ne këtu do të bëjmë një shkëputje për të ndjekur kronikën e përgatitur dhe rikthehemi në studio. Kuptimi i shëndetit ka evoluuar me kalimin e kohës. Në përputhje me perspektivën biomjekësore për kufizimet e hershme të shëndetit u përqendruan në temën e aftësisë së trupit për të funksionuar. Shëndeti shihej si një gjendje e funksionimit normal që mund të prishej disa herë nga sëmundjet. Një shembull i një përkufizimi të tillë të shëndetit është një gjendje e karakterizuar nga integriteti anatomik, fiziologjik dhe psikologjik. Aftësi për të kryer role familjare, punë dhe shoqëri të vlerësuara personalisht, aftësi për të marrë me stresin fizik, biologjik, psikologjik dhe shoqëror. Pastaj në vitin 1948, në një largim rënjësor nga përkufizimet e mëparshme, Organizata Botërore e Shëndetësisë propozoi një përkufizim më të lartë që synonte lidhjen e shëndetit me mirëqenjen për sa i përket mirëqenjes fizike, mendore dhe shoqërore dhe jo thjesht sëmundjes. Edhe pse ky përkufizim u mirëprit nga disa si inovues, ai gjithashtu u kritikua si i paqartë, tepër i gjerë dhe nuk u interpretua si i matshëm. Për një kohë të gjatë u la me një anë si një ideal jo praktik dhe shumica e diskutimeve mbi shëndetin u kthyen në prakticitetin e modelit biomjekësor. Ashtu siç pati një zhvendosje nga shikimi i sëmundjes si një shtet në të menduarit të tij si një proces, e njëjta ndërim ka ndodhur në përkufizimet e OBSH-s. Përsëri OBSH-ja luajti një rol kryesor kur nxiti zhvillimin e lëvizjes së promovimit të shëndetit në vitet e 80-ta. Kjo solli një koncept të ri të shëndetit, jo si një shtet, por në aspektin dinamik të rezistencës, me fjalë të tjera si një burim për të jetuar.
Në vitin 1984, Organizata Botërore e Shëndetësisë rishikoi për kufizimin e shëndetit e përkufizoi atë si shtrirje në të cilin një individ ose grup është në gjendje të realizojë aspirata ose të plotësojë nevojat dhe të ndryshojë ose të përballojë mjedisin. Shëndeti është një burim në jetën e përditshme dhe jo qëllimi të jetuarit. Është një koncept pozitiv duke theksuar burimet sociale dhe personale, si dhe aftësitë fizike. Aktivitetet sistematike për të parandaluar ose kuruar problemet shëndetësore dhe për të promovuar shëndet të mirë të njerëzit, ndërmerren nga ofruesit e kujdesit shëndetësor. Aplikimet në lidhje me shëndetin e kafshëve mbulohen nga shkencat veterinare. Termi shëndetshëm përdoret gjithashtu gjithësisht në kontekstin e shumë llojeve të organizatave o të gjalla në ndikimin e tyre në dobit të njerëzve, të tilla si në kuptimin e komuniteteve të shëndetshme, qyteteve të shëndetshme ose mjediseve të shëndetshme. Përveç ndërhyrjeve të kujdesit shëndetësor dhe rrethinës së një personi, një numër faktorësh të tjerë ndihen se ndikojnë në gjendjen shëndetësore të një individi, përfshirë sfondin e tyre të jetesës dhe kushtet ekonomike, sociale dhe gjendjen shpirtërore, këta quhen përcaktues të shëndetit. Studimet kanë treguar që nivelet e larta të stresit mund të ndikojnë në shëndetin e njerëzit. 10 ushqimet më të shëndetshme në planet. Pavarësisht se ka shumë llojshmëri ushqimesh të shëndetshme, studiuesit kanë konstatuar disa prej tyre në kryet e listës. Limoni. Pse është i shëndetshëm? Limoni përmban vitaminën C, e cila ndihmon në rritjen e nivelit të mirë të kolesterolit. Një studim ka zbuluar se limoni pengon në rritjen e qelizave kancerogjene. Brokoli. Një kërcel i brokolit përmban më shumë se 100% të kërkesave tona ditore të vitaminës K dhe pothuajse 200% të dozës së rekomanduar të vitaminës C, një ushtrues esencial në rindërtimin e muskujve. Një këshill. Ruani deri në 90% të vitaminës C të brokolit duke e përgatitur me mikroval, sepse avullimi apo zierja ruan vetëm 66% të lëndës ushqyese. Çokolata e zezë. 30 gram çokolate zezë gjatë ditës mund të zvogëlojë shtypjen e gjakut. Pluhuri i kakaos është po ashtu i pasuruar me antioksidante, që ndihmojnë në zvoglimin e kolesterolit të keq apo LDL dhe të shtojnë nivelet e mira të kolesterolit HDL. Pataqja. Një patate ëmbël ka gati 8 herë sasinë e vitaminës A që nevojitet gjatë ditës, e cila lufton kancerin dhe e forcon imunitetin. Patatja duhet të ngrënë ftohtë pasi hulumtimet tregojnë se kjo ndihmon në largimin e afër 25% të yndyrës. Pra të nderuar shikues, ishte dhe ky materiali i përgatitur se si të mbrohemi dhe si të jemi më të shëndetshëm, çfarë ushqimi në fakt duhet të konsumojmë që të kemi një jetesë më të shëndetshme. Ndërkaq në këtë emision kemi folur në lidhje mbi temën e diabetit dhe komplikimeve që mund të ndodhin si pasojë e COVID-19 dhe besoj që njohuritë dhe informacionet porosite mjekut të ftuar do i keni parasysh. Ne bashkëshohemi sërish javën e ardhshme, ju mos e harroni dhe ritransmetimin të mërkurën dhe të shtunën në orën 13. Deri në takimin tonë të radhës, mbetçi me shumë shëndet. Miru pafshim!